Kosova mund përballet me krizë të dyfishtë ekonomike. Krahas shtrëngimit të energjisë, bar mund të jetë edhe çmimi i disa produkteve të konsumit nëse krizë konflikti mes Rusisë e Ukrainës. Kjo fundit është vend tranzit, por edhe prodhuesi disa rendimenteve bujqësore që hyjnë në Evropë, andaj mund të ndikojnë në shtrëngimin e bukës, vajit e sheqerit. Ullje në rendimente në prodhime bujqësore, duke filluar nga mielli, nga lule dielli, nga panxhari dhe shumë produkte tjera. Alarmin sikur ekonomist si Safet Gërgjaliu po ndezë dhe opozita. Bukës unë besoj deri në 1 euro ka më bu buka në Kosovë nëse kjo situatë ndodh. Por ndryshe mendon Muhamet Farizi nga shoqata e mullistëve që thotë se konflikti ruso-ukrainas nuk ndikon në drithra. Edhe lufta me krosit këtu nuk ka më urit. Mundet më urit, por për shkak faktorit të mbrendshëm. Jo për shkak faktorit luftës. Por Gërgjaliu thotë se kjo situatë duhet të merret seriozisht nga qeveria e cila duhet të shtojë rezervat shtetërore. Është shumë e rrugës të investohet dhe të krijohen stoqe të këtyre produkteve, sepse është e pa evitueshme nëse do të vijë deri te një konflikt i armatosur të mos ketë ngritje të çmimeve. Ministria e Tregtisë nuk u përgjigj të premte nëse shteti ka mjaft rezerva për të mos e lejuar këtë krizë. Vetë se ditë më parë, ministria Rozeta Hajdari pranoi se gjatë pandemisë, qeveria kurti një nuk e kishte thënë të vërtetën për stoqet. Vetëm për 3 ditë kemi mundë të furnizohemi me rezervat shtetënore. Është dashur të bindë qytetarët tanë t'ju themi që kemi rezerva, për kundër që s'kemi pas. Si pasaj, qeveria kurti 2 ka planifikuar 10 milion euro rezerva shtetërore.